Unë dhe familia ime nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike. Zero! Asnjë centimetër katror truall shtetror. Zero! Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët. Zero! Kjo është e vërteta. Dhe dini çfarë është përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak i barabart me atë të investitorit strategjik të ashtu quajtur që thoni ju. Po Bardhi, po bon tani bolset e prua. Bolset e prua. Përfitimi që në çdo rast ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëft pas gjithë kësaj balte të pamerituar që solli në jetën tonë, por kompanisë e cila në një të ardhme do të menaxhojë aktivitetin. Vetëm e drejta për tu trajtuar me prioritet për lidhjen e njërës prej 1500 kontratave të përvitshmet që rasë për si përfaqen e plazhit për para hotelit. Pra, a lejohet potencialisht kur të kryhet investimi, kur të lidhet kontrata, që mund mos ndodhi kur, të vërë apo mos vërë shezlonët në plazh. Ky është diskutimi sot. Jam e bindur që gjysma e sallës me këtë interpretim ligjor është e papajtueshmëritë mandatit. Dhe e theksoj për të drejtën e plazhit për klientët e hotelit, jo të përfitimit nga plazhi pa pasur hotel fare, siç edhe ndodh ligjërisht në çdo pjesë segmentit bregdetar. Dhe jo tani, po kur të realizohet investimi që s'është realizuar, kur të lidhet kontrata me të njëjtat kushte e tarifa si gjithë tjerat, që nuk është lidhur, njësoj siç i takon nga ligji turizmit pa pasur fare status investitorit të asistuar apo status investitorit strategjik. Pra gjithë kjo zallamahi, nëse duhet apo s'duhet të vërë shezlonët në plazh kur investimit ketë përfunduar. Tani, besoj se ka gjë e dini, të paktën juristët në këtë sallë. Deti dhe plazhet janë pasuri kombëtare dhe shtetërore të pa përfitueshme nga askush.